Në fakt, jam shumë kurioze fillimisht të di opinionin tuaj sa i takon amnistisë fiskale, gjë të cilën në fakt e keni shprehur në disa raste dhe do doja të dija se sa nga sipërmarrësit e dhomës së tregtisë që ju përfaqësoni janë të interesuar për amnistinë fiskale. Atëherë ne kemi bërë një deklaratë për bashkët, dhoma tregtisë të Tiranës dhe shoqatat e biznesit, ku ishin rreth 7 shoqata, ndërkohë që ne kemi bërë edhe komunikimet me anëtarët tanë. Dhe për aq kohë sa kemi dalë me një deklaratë, kemi dalë me një deklaratë ku propozojmë që të ketë një amnesti fiskale, por gjithmonë me kusht që kjo amnesti fiskale në radhë parë do të kalojë në raundin e tryezave të debatit dhe të argumentit të grupeve të interesit, dhe në radhë të dytë duhet të përmbush të gjithë nevojat dhe kërkesat e sipërmarrjes private, pasi gjithmonë një amnesti fiskale parimisht dhe moralisht është dekurajuese për sipërmarrjet e ndershme. Por nga ana tjetër, duke parë shifrat e frikshme të informalitetit sot në ekonominë shqiptare, dhoma e tregtisë ka 10 vjet që kërkon që amnestia fiskale të jetë një instrument i rëndësishëm për zhvillimin ekonomik dhe për ringritjen e ekonomisë në stadin e duhur, duke luftuar informalitetin dhe duke formalizuar ekonominë. Në të gjitha këndvështrimit analizës që ne i bëjmë, sipërmarrja e ndershme është më përfituar, dhe gjithse dekurajuar, po është më e përfituar në momentin kur futën në sistem pjesa informale, se sa ata vazhdojnë dhe lundrojnë në një ekonomi informale.